jam me Klevisën dhe Albanin për dhe një mesaj nga kjo shpit më shuarish. Për t'ju thënë që të dashurit tanë, më të dashurit tanë, gjyshrit dhe gjyshet, nëna dhe babalarët, kanë nevoj për siguri, si që kanë nevoj për bukuri, si që kanë nevoj për ushqimin. E dim ne, themi që ata janë pleqë, nuk ka që duhet, jo, kjo s'është e vërtet, ata nuk janë pleqë, ata janë ne një ditë. Edhe kanë nevoj që t'i vëzhgojmë edhe t'i vështrojmë kur janë duke ecur rrugët. Unë jam e sigur që mbasi të shikoni këtë video në këtë sallë, do ndaloni në rrugë kur shikoni një burr ose grua që ecën me shumë merak, me bastun, duke parë përreth, do ndaloni në semafor dhe do i thoni kujdes, po kalon e kaluar ajon edhe ardhmi ajon, kështu që ndaloni pak. Ndaloni në emër të respektit të jetës që na kanë dhënë dhe të këtij vendi që kanë bërë ata, kështu që ndalo pak kur kalon një moshuar. Unë jam e sigurt që çunat edhe gosat e policisë bashkiake e bëjnë, po do vazhdojnë ta bëjnë gjithmonë. Dhe nuk do ndalojnë vetëm kur kaloj Endi, po do ndalojnë kur të kaloj edhe Rina, apo jo, kam të drejtë apo jo? Si ndalojnë këta të policisë vetëm kur kalojnë të bukurat? Jo. Jo. Po si, hajtë ja o themi, si e doni ju? Të bukurën e duam ne. Por duam edhe? Nuk e shion të bukurën. Por edhe, jo vetëm e bukurën, kur kalojnë edhe të moshuarit, njerëzit e zemrës sonë, gjyshrit edhe gjyshet. Ju jetojnë gjyshrit edhe gjyshet? Jo. Alban? Jo. Nuk ti jetojnë. Fatkeqësisht, jo. Atëra ja kjo është, nuk jetojnë gjyshrit, as njerit këtu. As mua. Nësa ju jeni gjallë dhe ju them nipërve dhe mbesave tuaj, ku do jeni në të gjitha shpitet moshuarve, shkoni për kryshlindje, shkoni për vitin e ri, putheni në faqe, në emër të gjyshërve dhe gjyshëve tanë që nuk janë më, ju i keni gjallë, përqafojeni, kur të mos jetë do jetë vallë.